Ministri e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni ka vizituar qytetin e Buqizës për të parë nga afër realizimin e investimeve të dhëna nga Fondi i Zhvillimit Rural për projektin e pedonales së qytetit dhe unazën e poshtme. Takimin e parë, Ministri e Gjermeni e zhvilloi me kryetarin e bashkisë, zotin Melaim Damzi në zyren e tij, ku kryebashkiaku e informoi për dëmet që shkaktuan rreshtit e fund vitit të kaluar në këtë bashki, si në infrastrukturën rrugore, buqësi e të tjerë. Më pas, zonja Gjermeni, e shoqëruar nga kryetari i bashkisë, inspektoi realizimin e punimeve të pedonales dhe unazës së poshtme të qytetit. Në fund të këtij inspektimi, kryetari i bashkisë dhe ministria dhanë një konferencë për shtypin. Sot jemi në inspektimin e pedonales, kemi ministrën e zhvillimit urban, që ka një vizitë për parë ecurinë e fondeve të zhvillimit të rajoneve, të cilat në bashkinë e Buqizës, si në ndjeni dhe ju, dhe gjithë populli i Buqizës e shikon që po janë bërë punime në ndërhyrje në infrastrukturë dhe në fasadat e pallateve, gjë e cila çdo një investim edhe për pjesën tjetër nga qendra e qytetit deri në afër pranë spitalit. Shpresojmë që këto do të vazhdojnë dhe diskutojmë edhe për planet e tjera zhvillimore në përndërhyrjen e qeverisë për bashkinë e Buqizës. Normalisht cilësia e punimeve gjithmonë kur bëhet ndërtim gjithmonë ka vend për të pas vërejtje, secila ka kohën e vet, mbjellja e pemëve, brezi i gjelbërt, ndërhyrja në pjesën e lulishteve, kështu që janë shumë tjerë gjëra tjera për të bërë. Nuk është zvarritje kohore, kjo është një punë që është bërë me kujdes dhe besoj që është bërë me cilësi shumë të mirë. Planifikimi do të mbarojë në 25 gusht. Jo, kjo ka qenë investim i qeverisë shqiptare, fondi zhvillimi të rajoneve, ka qenë me investim dy pjesor, një pjesë ka qenë deri në një pjesë ka qenë 2015 dhe një pjesa tjetër ka qenë planifikuar për 2016. Megjithatë, në këto fondi zhvillimi të rajoneve bëri një elokim të fondeve dhe qeveria shqiptare dhe këto bën një mundësi hapjen të buxhetit edhe për pjesën e 2016 dhe hapën në 2015, por koha në Buqizë siç dihet të lentë të kesh dhe zvarritje të punimeve. Më vjen shumë mirë që unë kam arritur të inspektoj projektet të realizuar nga bashkia Buqizë, të mbështetura nga fondi zhvillimi të rajoneve në kuadrin e rilindjes urbane. Dua të vlerësoj faktin që nga ky fond edhe nga rilindja urbane kanë përfituar pothuajse të gjitha bashkitë në Shqipëri dhe bashkia e Buqizës ka marrë në 2 vite mbi 173 milion lek dhe them që për projektet që janë investuar ose janë në investime sipër, janë projekte që i kanë ndryshuar fizionominë Buqizës, janë projekte të cilat i kanë dhënë gjallëri qytetit, që ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe social të zonës, që ngjallin më shumë shpresë edhe që krijojnë hapësira publike për qytetarët. Rilindja urbane është një nga projektet më të suksesshme të qeverisë Rama dhe sërish fondi i zhvillimit të rajoneve ka hapur thirrje të re duke i kërkuar bashkive që të aplikojnë për projekte konkurruese duke zgjedhur më të mirat për të mbështetur të gjitha bashkitë e reja pas reformës territoriale administrative. Është e vërtetë që dy nga projektet që janë realizuar, njëri është përfunduar nga bashkia Buqizë, i dyti është në përfundim e sipër. Projekti i tretë që është vazhdimësia e pedonales tu edhe e gjithë qendrës së qytetit, fillon së shpejti, është vonuar për shkak të klimës, edhe në fakt gjendjes që është kushteve klimaterike të Buqizës. Ajo që dua të theksoj është në Ministrinë e Zhvillimit Urban, është sekretariati teknik i Fondit të Zhvillimit të Rajoneve, i cili ndjek, monitoron realizimin, cilësinë, kohën, afatet e realizimit të projekteve të këtij fondi, kështu që ne do të jemi në vazhdimsi në bashkëpunim me të gjitha bashkitë për të monitoruar, për të asistuar, për të realizuar me sukses dhe brenda afateve kohore të gjitha projektet.